Namazi, dëshirë e pa arritshme e të vdekurve dhe të ndëshkuarve. Transmetohet nga Ebu Hurejre, Allahu qofti kënaqur me të, i cili ka thënë: Njëherë i dërguari kaloi pran një varri në të cilin rishtas dikush ishte varrosur në të dhe tha: Dy rekate të lehta, shkurta, që i nënvlersoni dhe që janë vullnetare, si kur tu ashtonte veprave të ti, do të ishin më të dashurat e kai se pjesa e mbetur e jetës suaj. Ka thën Ibrahim ibn Zeid el Abdi: Më vizitoi Rejah el Kajsi, i cili më tha: O Ebu Ishak, eja ti vizitojnë banorët e ahiretit, dhe me qëndrimin afër tyre, ta ripërtrim atë që kemi obligim. Kështu që u nisa me të, derisa erdhëm tek varrezat dhe u ulëm pran disa varreve. Pastaj më tha: O Ebu Ishak, çfar mendon se do të kishte dëshiruar ky i varrosur po t'i jepej mundësia? Thash: Vallahi do të kishte dëshirë të kthehej në këtë botë, të kënaqej duke kryer urdhrat e Allahut dhe t'i përmirësonte veprat. Atëherë tha: Ja pra, ne ku jemi. Pastaj u ngrit dhe shtoi seriozitetin në kryerjen e veprave të mira. Pas kësaj, nuk zgjati shumë dhe vdiq. Me të vërtet, vdekja është ndarje mes kësaj bote dhe botës së përhershme. Njëkohësisht, është vijë ndarëse mes botës së provimit dhe botës ku shihet suksesi. Andaj, pas kësaj, për askënd nuk ka qortim dhe as arsyetim, as nuk ka mundësi të shtohen të mirat dhe as të paksohen veprat e liga, e as dërhemi dhe dinari nuk bëjnë më dobi. Thot Allahu i lartësuar: Aqsa kur t'i vi vdekja ndo njërit prej tyre, thot: Zoti im, më kthe prap që të mund të bëjmë mirësi në çfarë kam lënë pa bërë, deri në ditën kur do të ringjallem. Dhe Allahu i madhëruar thot: O ju që keni besuar, mos t'ju largojnë vëmendjen nga kujtimi i Allahut, pasurit tuaja e as fëmijët tuaj. Dhe kushdo që bën këtë, atëherë ata janë të humburit. Dhe shpenzoni nga ajo që u kemi furnizuar, për para se ndonjërit prej jush t'i vi vdekja e të thot: Zoti im, veç si kur të më jepje fare pak ko të kthehesha në jetën e kësaj bote, se do të jepja sadakan nga pasuria dhe do të isha prej të drejtëve, të punoja në rrugën tënde, të plotsoja obligimet ndaj teje. Allahu nuk i ashtyn askujt afatin kur ati t'i vi vdekja. Allahu është i mirënjohur për gjithçka që ju bëni. Dhe thot Allahu i lartë madhëruar: Dhe do të vështrosh keqbërësit kur ata shohin dëshkimin dhe do të thonë: A ka ndonjë rrugë për t'u kthyer në këtë botë? Pra, ata kërkojnë kthim në momentet e vdekjes, gjithashtu këtë e kërkojnë edhe kur të ndalen për para zjarrit të gjehenemit. Thot Allahu i lartë madhëruar: Dhe si kur t'i shihje kur do të ndalen në zjarë, do të thonë: Si kur të ktheheshim përsëri, nuk do të mohonim ajetet e Zotit tonë dhe do të ishim prej besimtarëve. Kështu do të dëshirojnë edhe kur do të dalin para Zotit të tyre. Allahu i madhëruar thot: Dhe si kur të shihje kur mëkatarët të varin kokat para Zotit të tyre duke thënë: Zoti ynë, tani pam dhe dëgjuam, na kthe pra përsëri në këtë botë që të bëjmë mirësi. Me të vërtet, ne tani besojmë me bindje të plot. Dëshira për kthim në këtë botë do të përsëritet edhe kur ata gjenden në zjarrin e gjehenemit, siç thot i madhëruari.
dhe atje ata do të bërtasin. Zoti ynë, na nxjerr të punojmë mirësi e jo ato vepra të këqija që punuam gjithnjë. Allahu do t'u thotë, a nuk ju dham ne jetë të gjatë, sa që kushdo që donte të merrte këshillim, mund ta merrte atë. Edhe këshilluesi ju erdhi. Shijoni pra, për keqbërësit nuk ka asnjë ndihmës. Dhe thot i lartë madhëruari, ata do të thonë, Zoti ynë, ti na ke bërë të vdesim dyherë, dhe ti na ke dhën jetën dyherë. Tani ne i pranojmë mëkatet tona, pra a ka ndonjë rrugdalje nga zjarri? Katade lidhur me ajetin, derisa ti vi ndonjërit prej tyre vdekja, ai do të thotë, o Zoti im, më kthe edhe njëherë që të bëj vepra të mira prej asaj që kam lënë. Asse si do t'i thuhet ati. Ala ibn Ziyadi thoshte, le të paramendojnë do njëri prej jush se i ka ardhur vdekja, e ai kërkon falje nga Zoti i ti dhe ai e fala të, andaj punoni në respektimin e ligjeve të Allahut të lartë madhëruar. Tha Katade, vallahi nuk do të dëshironte veç se të kthehet dhe të veproj në kryerjen e urdhërave të Allahut, kështu që shihni dëshirën e jo besimtarit me ndje lehtë, dhe punoni me këtë, dhe nuk ka mbështetje e as fuqi vetëm se në Allahun. Për këtë shkak, i dërguari, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofë mbi të, na këshilloi duke thënë, shfrytëzoni pesë para se të vinë pesë, rinin para pleqërisë, shëndetin para sëmundjes, pasurin para varfërisë, kohën e lirë para se të jeshi e zënë dhe jetën para vdekjes. Pra jeta është ditë, është punë, përgaditje, shtim i të mirave, kështu që ai që nuk punon në këto, pesë që u cekën, nuk do të mund të arrijë këtë punë kur të vinë të kundërtat e tyre, dhe as nuk i bën dobi dëshira për punë, e as vepra, pasi anashkaloi dhe nuk i avuri mendjen më herët. Andaj, kush nuk i jep rëndësi punës gjatë jetës, nuk mund ta arrijë atë gjatë vdekjes. Në këto momente, shpreson të kthehet në këtë botë, por është vonë tashmë. Fillon të gërhij dhe të vajtoj, i rriten brengat në momentet kur nuk ka mundësi t'i largoj ato. Thot Allahu i lartë madhëruar, dhe një penges do të vendoset mes tyre dhe asaj që ata dëshirojnë, nga kthimi, pendimi dhe përulja. Thot Allahu i lartë madhëruar, përgjigjuni Zotit tuaj, pranoni Islamin, para se të vi një dit e cila nuk mund të menjanohet. Ju nuk do të keni asnjë strehim atë ditë dhe as nuk do të ketë për ju mohim. Por nëse ata ikin, atëherë dije se nuk të kemi dërguar ty si ruajtës mbi ta. Detyra jote është vetëm të bësh të njohur mesazhin.